është elementi më i dashur për kombin, për shoqërinë, për familjen, për artin, për letërsinë. Pse? Sepse mediokri ka poshtë që xixillojnë ta quaj fenë. Të rëndomtë, ta ngrejnë në piedestal. Mediokri. Fantasia më e madhe e gjithë kombeve dhe gjithë globit tonë është që mediokri ka një forcë të madhe. Pse? Se mediokri ka shumë përfajta, ka shumë dashamirës, se nuk mund t'jem të gjithë gjeni. Normal. Do të thënë, mediokriteti është masiv, se është një sugestion, është një se të mund ty që mediokri e përfshin kolaj mediokri, e kupton shumë kolaj mediokri. Po mediokri është shumë momentan, shumë i kufizu, shumë i përkohë shumë mediokri. Nërsa gjeniu është i përjetëshëm.